Libri Mormonit është Sëpari është fjala e Perëndis. Është një vëllim shkrimës të shenjta I shkruar nga profetët e lashtë, tamam si si Bibla. Edhe është libri më I cakti edhe më I rëndësishmi në botë, sepse është shkruar për ne në këtë kohë. Edhe një njeri mund t'i afrohet Perëndis më shumë duke lexuar librin e Mormonit se sa ndonjë libër tjetër. Unë e di ata, është shumë e vërtet. Libri I Mormonit mund t'na jep fuqi gjatë kohëve të vështira, gjatë sfidëve. Libri I Mormonit mund t'na jep paqe dhe ngushëllim gjithashtu. Edhe për mua veçanërisht, Libri I Mormonit më jep shumë drejtim. Unë I ndihem si kur Perëndia është shumë afër meje, për shkak të Librit të Mormonit. Unë e di që është një libër I vërtet është nga Perëndia. Edhe në qoftë se ju keni ndonjë pyetje për Zotin, ndonjë pyetje për marrëdhënien që keni me Zotin, në qoftë se keni sfida që doni të kapërceni, lexoni librin e Mormonit edhe lutoni Perëndis për parimet që ai e mban. Edhe ju do të gjeni përgjigjet për të cilin keni dëshirë të gjeni. Kontaktoni misionarët, janë veshur kështu si unë, edhe bëni pyetjet e tyre. Ata janë shumë të lumtur që të përgjigjen atyre. Po, libri I Mormonit është libri më I rëndësishëm në botë.